Dhe institucionet dhe popullata po del n'zgjedhje vetëm e vetëm për interesat e partive politike, të gjithë pozitë dhe opozitë, dhe këtë shpresoj e kanë të ditur edhe partitë politike, po edhe Lëvizja Vetëvendosje, që don t'i kapë gjitha institucionet e Republikës së Kosovës. Ishtë. Zoti Halimi, ndërkaq, në thelb të gjithë kësaj krize qëndron edhe një pyetje shumë e madhe, pra për funksionimin e institucioneve dhe balancën e pushteteve në Kosovë, pasi kishim një krizë institucionale për formimin e qeverisë në Kosovë, më pas e cila prodhoi dhe zgjedhje të reja dhe tashmë rikthehemi me zgjedhjen e presidentes ose presidentit, e cila sigurisht ndoshta mund të prodhojë një krizë institucionale. A tregon ndoshta kjo krizë, zoti Halimi, se sistemi politik në Kosovë ka boshllëqe kushtetuese që mund të paralizojë institucionet në momentet më vendimtare? Po, ashtu fjalët që i thash më herët, nëse presidenta apo presidenta zgjidhet edhe këtë herë me marrëveshje politike apo çfarë dush t'ja lojnë emne konsensuale apo pa librezë partiake, si do qoftë, me konstituimin e qeverisë, kuvendit dhe të presidentës, të fillojnë grupet punuese nga të gjithë partitë politike dhe të bëhet amendamentimi i neneve që rregullon zgjedhja e presidentit mbas kalimit 5 vjeçar të ky që do zgjedhet, të zgjedhet nga populli dhe pikë, dhe të heqën të gjitha dilemat dhe këto ngërça politik. Ka ngërça edhe në Kushtetutën e Kosovës dhe këtë e kalon qëllimisht për damën e kulaçit, për interesat partijake, personale, të gjitha partive, pozitë dhe opozitë, dhe jo rastisht ka mbet çështja e presidentit, vetëm Kosova e ka, edhe Shqipëria e ka kështu me marrëveshje politik, të gjithë tjetër vendet e ka të Ballkanit Perëndimor e kanë, Maqedonia e ka nga Sovrani, Serbia e ka nga Sovrani, Mali i Zi, edhe çështja e Bosnjës e dim siç është atje e rregullume, edhe besoj kjo e ka dëmtuar shumë reputacionin edhe të Kosovës, edhe çdo sen, edhe në arenën ndërkombëtare, po edhe në të brendshëm, që këto po pëson në sovrani, po pëson në shteti, buxhetit, të gjitha vetëm e vetëm për epshet e tyre dhe për karrikën dhe për interesa personale dhe partijake. Qartë. Mirë, zoti Halimi, do të flasim ndërkaq edhe për konfliktin tashmë që po ndodh në Lindjen e Mesme, pra duke marrë këtu në këtë rast Kosovën, se sa e sigurt është nga ky konflikt dhe cilat mund të jenë edhe pasojat. Të mos harrojmë se kur nisi konflikti, autoritetet e Kosovës nxituan të dilnin në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe dënuan regjimin iranian dhe riafirmuan sigurisht mbështetjen e tyre për Aleancën Perëndimore. Ishte vetë presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila tha se falë udhëheqjes së SHBA-s dhe presidentit Donald Trump, koha e lirisë për popullin e Iranit po vjen. Si e keni parë të gjithë këto deklarata, zoti Halimi? A ishte ky reagim i menjëhershëm i Osmanit një pozicion ndoshta strategjik i menduar mirë, apo thjesht ishte një rreshtim automatik pra në politikën e SHBA-ve? Unë mendoj kjo e dyta ma mirë, rreshtimin nga SHBA dhe aleati jonë që e përkrah Kosovën dhe e kqyre kontrollon çdo kohë, dhe besoj zonja Osmani e ka dhënë atë farë deklarate për me ju mbështet dhe besoj që e din çfarë force ka Kosova kundrejt Iranit apo në shtetit tjetër, dhe kjo ka qenë ma shumë për opinion dhe për kraje morale se sa për diçka tjetër, po është për të përshëndetur se e dim është aleati jonë, është jemi me fat që jemi me SHBA-në miq dhe duhet të përkrahemi çdo moment, dhe lufta besoj ka qenë e pa paralajmëruar, e pa parapërgatitur edhe për 6 vende në Ballkanin Perëndimor, të këtu edhe Shqipërinë, vëllezërit tonë atje dhe të gjithë Maqedoninë, Malin e Zi, Serbinë e të gjithë, dhe mund të ketë ndonjë krizë aktuale, qoftë në se shtrejtimi i karburanteve, qoftë në gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, mund të krijojë kriza financiare, familjare për çdo familje, dhe kjo lën boshllëk dhe mund të jetë hapësirë, por ndonjë krizë, besoj që duhet të vi fundi edhe asaj luftës atje në Iran, dhe se s'ka qenë të përgatiten opinioni dhe shtetet e Ballkanit Perëndimor, sidomos na ku jetojna, dhe besoj që kjo e rëndon edhe ma shumë shportën qytetare dhe çdo qytetar pa marrë parasysh çfarë etniteti është. Unë mendoj që kjo luftë atje do të dëmtoj shumë vendin Ballkan Perëndimor dhe besoj kriza, besoj që nuk do të thellohet dhe do të vi një qetësim dhe të ndalet lufta atje. dhe të ulen në në çështjen e bisedimeve dhe Irani apo të jetë në çështje bisedime apo me dorëzim varet prej SHBA-ve dhe atje dhe presidentit Donald Trump mhm. dhe unë mendoj që një luftë sa zgjat ma shumë është në dëm edhe vetë SHBA-ve edhe vetë Ballkanit Perëndimor, po edhe Bashkimit Europian se lufta e din shumë mirë çka sjell dhe unë shpresoj dhe kam një sen që do të vi paqja shumë shpejt atje dhe të bi ai regjim dhe të vi një regjim tjetër dhe çfarëdo forme duhet të ndalet lufta se nuk i konvenon askujna lufta. Mhm. E qartë, zoti Remi nga ana tjetër nëse konflikti në Lindjen e Mesme do të përshkallëzohet, a mundet të bëhet Ballkani ndoshta një front indirekt për aktorë të lidhur me Iranin? Po besoj këto matematika, këto lëvizje ka bo mirë Amerika dhe presidenti Trump mhm. dhe nuk duhet të bie ai investimi, kem thonë se herë zonja Grisela se investimi në Ballkanin Perëndimor në 6 vende nuk do të bie poshtë për 20 vite sa ka investuar SHBA dhe Bashkimi Evropian dhe këtë besoj e kanë të qartë SHBA dhe me fat mirë Kosova e ka policinë e vet, Eulexin dhe KFOR-in dhe besoj Serbia e din shumë mirë se nëse do të merr në politikën ndonjë veprim agresor kundër Kosovës e din çfarë e pret pavarësisht luftës atje dhe besoj që këtë nuk duhet të mendojmë anena, po duhet të jemi vigjilent dhe organet e sigurisë duhet të bëjnë matjen e tyne, Policia e Kosovës, inteligjenca, KFOR-i, Eulexin, në bashkarisht dhe bëjmë vlerësimet e tyre se si është situata e sigurisë dhe mendoj është e qetë stabile, po duhet të jemi të kujdesshëm dhe duhet të jemi syçelë syhapur kundër armikut tonë shekullor që është Serbia dhe çdo moment ata mund na pësojnë dhe me na godit, po besoj e kjo është veç në termat e tyre ideologjik, po dhe jo status apo veprim se mund të gjunjëzohen nga NATO dhe nga shteti i Kosovës. Mhm. E qartë, zoti Remi, ndërkaq, mendoni se ishte i mjaftueshëm reagimi institucional i qeverisë Albin Kurtit përballë një krize që sigurisht mund të ketë pasoja globale? Po me konstituimin e institucionit të Kosovës një punë e mirë është bërë, është votu buxheti i Kosovës se mhm. mos të votohej buxheti i Kosovës, shteti shkojke në kolaps dhe as nuk do të kishte penzione, as rroga, po ma në fund ajo u bo me procedurë shpejt dhe është çështje jemi një para. Po sa i përket institucionit të Kosovës dhe ka bërë për shtet për popullatën besoj që është e pakshme dhe jo e dukshme, jo e prekshme që e pam këto lëvizjet politike dhe qeveria në detyrë e zotit Kurti dhe shpresojmë të ketë ndihma për familjet që janë me skamnorë dhe të gjithë të gjithë qytetarët të Kosovës dhe mos lenë ndonjë boshllëk qoftë edhe në aspektin e sigurisë, po edhe në qoftën e për qytetarët të Kosovës, se ato pe voton sovranin dhe populli dhe nuk do të ketë diçka të keqe për banorët e të Kosovës, po duhet t'ju rri afër çdo moment dhe çdo aspekt. Qartë, zoti Remi, nga ana tjetër, a mund të ndikojë ky konflikt në raportet mes Kosovës dhe Serbisë, duke qenë se presidenti serb Aleksandar Vučić ka përdorur retorikë kritike ndaj Perëndimit? Po Vuçiqi i nderume e dim ça presim prej tina, kem thonë sa herë, besoj që Vuçiqi e don Kosovën dhe e man politikisht në kushtetutë për interesat e vet edhe shpresoj tash ato lëvizje siç kanë thonë analistët në Serbi aty se mund të ketë ndonjë njohje apo ndonjë marrëveshje e obligueshme të Serbisë për njohjen e Kosovës shtet pavarur sovran dhe anasjelltas, kjo është e mirë dhe më në fund vije kapaki për gjithë Ballkanin Perëndimor e sidomos raportet Kosovë-Serbi, njohje reciprore dhe fqinjësi të mirë shteteve mes tyre dhe kjo është më se kruciale dhe më se ma përpara që do vije dhe çështje tjera unë mendoj që Vuçiqi i ka këto politika shek në në dhe i mban ende për interesat e veta partiake dhe personal dhe diçka nuk ka ndonjë lëvizje që mund të vije në dëm të Kosovës se e thash më herët e din çfarë e pret dhe nuk guxon të luajnë me ndjenjat e NATO-s apo me shtetit të Kosovës se ishte rasti i Banjskës që e morën një përgjigje shumë të qartë.